Mbi 40.000 fermerë kanë aplikuar deri më tani për masat e mbështetjes direkte përmes skemës kombëtare në bujqësi, ndërsa afati u shtyr deri më 6 korrik nga 26 qershor që ishte parashikuar në udhëzim. Por kush përfiton dhe cilat janë kriteret përjashtuese? Referuar udhëzimit të Ministrisë së Bujqësisë, përfitues sipas masave mbështetëse mund të jenë fermerët individual, personat fizik, personat juridik dhe shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor. Fermerët individual duhet të jenë të pajisur me NIPT-in e fermerit me status aktiv, ndërsa SHBB-t, personat fizik dhe juridik të jenë të pajisur me NIPT me status aktiv sipas fushës së veprimtarisë që përfshin aktivitetin për të cilin aplikojnë. Për masat mbështetëse 1 deri në 8 përfituesi me status fermer individual duhet të ketë bërë shlyerjen korrente të sigurimeve shoqërore. Faturat për masat mbështetëse direkte në përputhje me kriteret përkatëse duhet të jenë të lëshuara gjatë periudhës 2025-2026. Financimi i shumës së përfituar bëhet në bankat e nivelit të dytë në llogaritë bankare të deklaruara nga përfituesi në formularin e aplikimit dhe përfituesi nuk duhet të jetë debitor ndaj AZBR-s dhe Ministrisë së Bujqësisë. Aplikanti angazhohet të përmbush kushtëzimet e përfitimit të pagesave sipas masave mbështetëse dhe përmbushja e angazhimeve kontrollohet në terren nga specialisti i ngarkuar. Mos përmbushja e tyre për vitin 2026 nuk përbën kriter skualifikues dhe nuk shoqërohet me zvogëlim të pagesave për masën përkatëse. Megjithatë, sipas rastit, specialisti paralajmëron aplikantin për zvogëlimin potencial të pagesave në të ardhmen dhe aplikim sanksionesh sipas kuadrit ligjor në fuqi. Për masat mbështetëse të investimeve numër 10, 11 dhe 12, punimet e ndërtimit, pajisjet, makineritë dhe faturat e zhdoganimit duhet të jenë pas datës së lidhjes së kontratës. Të gjitha mallrat, makineritë dhe pajisjet duhet të jenë të reja dhe të papërdorura. Financimi për masat e investimeve jepet deri në vlerën e tregut të përllogaritur nga AZBR, pa përfshirë TVSH-n. Përfituesi nga masat e investimeve me status fermer individual duhet të ketë shlyer sigurimet shoqërore. Aplikantët për masat e investimeve do të përjashtohen nga përfitimi i fondeve publike nëse janë dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë për pjesëmarrje në një organizatë kriminale, korrupsion aktiv ose pasiv, mashtrim, pastrim të parave, falsifikim dokumentesh, përdorim detyre, përvetësim fondesh publike ose private, evazion fiskal, pjesëmarrje në një organizatë terroriste ose kryerje të veprave me qëllim terroriste, fshehje të ardhurave ose deklarimi rrem financiar, falimentim i rrem, kontrabandë ose tregti e palishme dhe çdo veprimtari tjetër e palishme që dëmton interesat ekonomike dhe financat publike. Aplikimet për masat 1 deri në 8 bëhen përmes e-Albania, ndërsa për masat 10 deri në 12 bëhen me dorëzim të dosjeve fizike pranë AZBR.